Të paktën një herë në jetë të gjithëve na ka ndodhur të prekemi nga situata stresuese në vendin e punës, nga pritshmëritë jo realiste të performancës e deri tek kërkesat për te mundësive të shefave që na kanë drejtuar. Të pakët janë ata që kanë shpëtuar pa u prekur nga shëndeti mendor në vendin e punës. Sot në ditën botërore të shëndetit mendor, Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se në çdo moment 90 persona mungojnë në vendin e punës për shkak të prekjes nga ankthi dhe stresi. Disa nga çrregullimet kryesore janë çrregullimet e ankthit dhe depresionit. Paga e ulët mund të jenë faktor të zgjatjes së kohës në vendin e punës, pra te orarit zyrtar ose të punuarit gjatë fundjavës. Mund të jetë ambientet e punës, pra kur ka shumë presion, koha e shkurtër në cilën kërkohen të përmbushen disa detyrime ose objektive që nganjëherë nuk janë shumë realiste për të përket kohës. Të gjitha këto lloj presione që lidhen me punën mund të ndikojnë në mirëqenien tonë mendore. Sipas ekspertëve, identifikimi i rasteve në vendin e punës është bërë domosdoshëm për të mos rritur problematikat. Punëdhënësit ose punonjësit e burimeve njerëzore duhet të trajnohen në mënyrë që të identifikojnë se kush janë shenjat e hershme të stresit, ankthit, depresionit kryesisht dhe në mënyrë dhe të dinë si të komunikojnë në mënyrën e duhur dhe të mund t'i referojnë aty ku është e nevojshme. Por çfarë rekomandohet për një mirëqenie mendore? Të ndjen të sigurt në vendin e punës, fizikisht dhe mendërisht, të përmirësojnë pagat, oraret, të jenë fleksibël, ngarkesa e punës të lehtësohet, pra aty ku është e mundur të delegohen. Rreth 15% e të rriturve në moshë pune kanë një çrregullim të shëndetit mendor me pasoja edhe në familje.